Shteti Bektashi është kryefjalë e këtyre ditëve. Por a e dini si ndahen shqiptarët për sa I takon besimit fetar në katolik, ortodoks, musliman dhe Bektashi? Ja çfarë tregojnë shifrat e censit të vitit 2023. Sipas të dhënave të censit të popullsisë dhe banesave të vitit 2023, në Shqipëri jetojnë 1.101.000 musliman, të cilët përbëjnë edhe grupimin më të madh fetar në vend. Në vend të dytë renditen besimtarët e krishterë katolik me mbi 200.000 banor, më pas besimtarët ortodoks me mbi 173.000 banor dhe ata bektashi me mbi 115.000 banor. Po ashtu, mbi 85.000 persona janë deklaruar ateist, ndërkohë që 224.000 nuk janë përgjigjur pyetjes mbi besimin fetar. Kujtojmë se ideja e kryeministrit Edi Rama për krijimin e një shteti sovran të urdhrit Bektashi brenda Tiranës ka hapur një debat që ka mbërthyer opinionin publik gjatë këtyre ditëve. Faktori opozitar e ka kundërshtuar këtë ide, kryesisht me argumentin se shkel pushtetutën e cila përcakton se Shqipëria është një shtet sovran dhe I pandashëm.